Mes natën e djeshme Durrësi u trondit nga një goditje sismike. Ditën e sotme, Ministria e Mbrojtjes ka reaguar në lidhje me tërmetin që goditi pak pas mesnatë vendin tonë, me magnitud 4 të shkallës Richter. Në orën 00:13 është regjistruar një tërmet me madhësi 4 në det, përballë gjirit të Lalzit. Është pasuar nga 42 goditje me madhja 3.5. Nuk raportohen dëma. Bëhet më dije në njoftimin e ministrisë. Ndërkaq, të qytetarët është rikthyer ankthi dhe frika se mund të përsëritet tërmeti shkatërimtar i 26 nëntorit.